Fara ditën në 24 morsit, kam qenë të varezët në vlazen. Kam qenë me fëmijët të mëzhun Berishës, të shmurë të mëve. E cilëm ka vdek në dorë, në këtë dorë ka pas kokën për të banë shpikë. Që shto dorë kriminale së jo përët, të politikat. Edhe duke e tërhek trupin e tina, jo vlevu në sërë në pëzhuj përët. Jënë të disa arsyët që e mërët. Njën nga arsyët për jelë të në takë. Pasi që më ka akuzu për këtë rasë shumë vërë me metë, fund vitit 2016, kur më ka thonë, jam kërrit me ty në kërëtartë në tokë, për më rajten që për më palin burë. Që 20 vite politikanë ndryshëm kanë fitu postë ministrore, janë bërë deputet, partitë ndryshme kanë akuzu njëra tjetra, duke e akuzu që kanë lidhe me grupin kriminal të Odesh në nga Bedrejt Lesnesh. Për 20 vite, jam akuzu nga politikanë që kanë përfitu politikë. Jam akuzu nga policë që kanë qenë shërptorë politikanë. E të usit që kanë punu në rastin tim që jenë dënu me 27 vite borë. Të gjithë jenë prejartun nga policia si kriminelë, disa jenë dënu. Nëse dënën dënë emën, shtyp në abedin muslim këshurë në përshkash të dënë. Krejtë policë që jenë marë me mu, asë një therë në konë që ka një borë. Shalë është në shikinje, po në policisë përë. Asë një politikanë që më ka akuzurë. Nuk e kam kërcnu asë një dëshmitarë e asë një medion që 20 vite nuk kanë lonë gjotë zezë pa të për mu, ju veshë edini këtë përpër. Ju e keni para vete se unë një më ratis për i ku. Tarë dikush mundet me thonë ka ikë përshkat me ikë denimit, përshkat mos me mojtë burgën. Një jenë të disa arsyët që e më ratë. Një nga arsyët për jelë të në tajë. Pasi që më kanë dënu 27 vite borë, për rastin e sabatit borë, jenë konë të ma pregatit, aktë akuzën për rastin e të herëzën. Edhe synimi ka qenë që rasti policëve, edhe i të herëzëmaj të mbyllet me dënimin të të. Edhe arratisja jam ja u ka prish plakë. Qeni të bindun, po mës të isha arratisë, sot isha i dënu ma dhe për të herëzën. Po ndonë në për të dëshmitori shkumbin me me. Shkumbin Mehmetin për herë të parë një tem që e kam taku edhe që e kam ditë që ajo është Shkumbin Mehmetin. Pas si ka ndodhë rasti për cilën të akuzohem, kërë kam taku në gjëku. Që e kam ditë që është Shkumbin Mehmetin për herë të parë që të përë. Dhe të orë në Allah në zohë. Mitrovic kam mujtë me taku e kam taku e kam po, për së kam ditë asë cilën ku shumë të jasë. Se në Mitrovic kam taku shumë një, dhe mire njëzë. Në burë, e këmë pas një për njerëzve ma taftë, për arsye se personat që ka se një akuzim në grupë me dojë, e nga cma. Edhe unë jam person preshim nga po zotit dhe ndi zotit, shpresoj që do me vdekë, është personat që janë tëpë që nuk kanë kërë këmë qëtë një vlata. Pa arsirës pasoj e u që kanë mundi. Lidhjen më të madhen që këmë pas më shkumbin me mjetin ka se në lidhje fetare, jo që është më. Unë kurë që këmë pas shokë edhe ja këm po hojrin shumë edhe pse më ka akuzu. Unë të mirët, një të mirë që më ka konë se harroj kur, më konë shumë i kujdes që më mund. Nuk jem konë njëri fër që... Po do me thonë pas luktit nuk është që kam lezu regullisht, prej ti nësët jem lezu si rej, që të mirë e kam rejtë. Kur jem arratis prej burë, jam kujdes për Shkumbin Mehmetin edhe familjen. Familjen e Shkumbinit i dur shumë, janë shumë familje, një. Kam shumë respekt për ta. Pse Shkumbini më akuzon mu, unë i kam fajt edhe vetë. Ta është më dohet me i pranohë, më më të më shërë barak, se unë i kam afru mbrojtje Shkumbinit gjithë forë.
Se shkombine, ka pas shqetësim familjen, i kom thonë unë të mirë në me familje, edhe për ty. Kam pas problem me personat ndryshem, për shkak në brojtje se ja kam afru shkombin me me. Edhe atentate kanë deshnit. Po ma vonë, kur shkombin me me, i ka ven kontakt me politikan të LDK-s edhe të PDK-s. Të cilët unë një këmjërë që. Unë i kam thonë kështu si, kështu... Nuk di shka mojë më të dyme. Ka fillu me më pru... me më thonë me bashkëpunu e dhone për me më hejë kurit. Unë i kam thonë që... nuk e bëja tonë të e ke di për e të dhe. Pasi që më ka akuzu për këtë rast, shumë vërë me metë, fund vitit 2016, unë prapë të më forë lita, qëto herë kam të akuzu. Edhe ka rasti kur të nëse në oficer të në kusë prezent, kur më ka thonë, jem kërrit me ty nuk e dorë në tokë. Po më rajten që po ma balin burë. Kjo ka ndodhë, Në ditë, para se me më akuzu shkombinit nesër për kësit. Më ka ardhe në pëll që ka thonë Petri Krasni që ka pëllë së peshtë, që kjo më ka ardhe në pëllë. Po prapë e kam përbi. Po akuza që më ka bërë për Krasni në familjes, kjo më ka lëndu shumë se asë kush nuk ju ka kujdes për familje e pra të pa më shkullë së sa. Edhe tjene të bindë për asë një interes tjetër nuk e kam bërë, përveç se për hirtë zotit që e kam dorë për gjë shumë bërë të përshme. Për herë të parë, një temë që kam nëjtë me sërë, është marë si i vitë i 2006. Kam qëndru në bërë me tre vitës për 5 mund të fatë. Edhe me zyrtarë që janë shërbimi të rëtusë, gjithmonë me përkëthysë në përë. Pele më akuzoj, ishin do oficera, feshin që ti din sërbisht po prej në apës përka. S'kom dit sërbisht as njerë një temë. Përveç shkronjeve që i kam sun t'ja së t'fatër për shkatë më ka pasi këtu të mësu se në dashmë të asit 5, shkronje që i rikin që. Dashmë të asit 5 për thëmë sëmë i shkronje a përsesë. T'ja së t'fatër më punë t'fatër. Për me folë as në t'fatër. Sepse unë s'kam posë kontakt kërë, da familja më ka vujtë shumë për të. I kam unë rejtë me zhëtë shpitë, derin 2006. 2006 në kam ndryshu me ndimin për ta, sepse mas pari fetarishmë nuk lejohet me unë rejtë në kratë. Tërë. Dërëm gjysor me datën 24 mars, para ditë. Ju e dini që është deporteja e Lukashi. Unë kam shumë shokë lukte që i kam bramë gjatë. Fatë kësështë edhe pas në fërë. Para ditën e 24 morsit, kam shenë të varezët në Glazhen. Kam shenë me femijet e Mazhun Berishës, dëshmore këllëve. I cilin ka vdek në dorën, në këtë dorën ka pas kokën për të banë shpikë. Qëto dorën kriminale që i ofërë të përrejtëve. Edhe duke e tërhek trupin e tina, jo vlevu në nësër në pëzhuj përë. Se dhe të jo rëgjilushme. Kam po me mira personat të. Përveç që i kam po, edhe një prej ty në eki është kriministrë në Kosovës, për më shërëtjen. Arsyja, pse nuk kam këtu dëshmë përë. Ka shenë se zhyshën është stërëzoshme. Kam frikë që edhe dikuj mund të rëzikua djeta, unë nuk pojnë më bosh ka tërë një rëzikuje. Ma mirë është më dëmonë, se sa më vratë i kështë të mundu me më tërët. Të ndërëm kryetari trupi që busë të kësën prej fillingë që në këtë rast. Bëllëm një edhe me flokë shkorta për e. Të edhin që unë së kam doshë më morë me këtë rast pashkës. Së këndorët me më mbrojt, asë me këndorështu, asë me lënë për në shkëtë.
pasi që rasti ka kalu të ju, nuk e kam këto për shka që jeni prezent. Gjotë shqyrtimit gjysor. E kam vret interesin e juve, sa të pak që muj me kuptu, që jeni të interesu me orë të vërtet. Ju si trup gjykus, edhe ky vendim gjykate ka për shumë të madhe. 20 vite kam dëru, kjo është dhejse që të ndoj me bakë. Kjo është halka që të ndoj më kapë, halka e fundë këtë, pak nësër. Nëse edhe ju më shkendinë, unë ma rrugë ligjore që s'ka më lërë. Nuk jam ka të umë për asit vikim, vetëm një fakt që, vesh një, lidhe me këtë rrugë.